Energjia sigurisht është shndruar në një pikë qendrore për të gjithë. Dhe ne po punojmë për të qysh prej ditës së parë që kam ardhur në qeveri. Tani po ecim drejt realizimit të objektivit për të pasur një vend të pavarur nga pikpamja energjetike duke përmbushur praktikisht investimet të cilat janë tashmë në proces. Ne kemi problemin e të qenit tërësisht të varur nga energjia hidrike, derim tani që në fakt në bën një vënd me energji 100% ripërtëritshme, por në të njëjtën kohë, kjo bashk shoqërohet me dobësin e varësis thjesht nga një burim. Ajo që farë po bëjmë tani është të diversifikojmë. Ndaj kemi investime në energjin diellore, por përgatisim investime në energjin e erës, por përpjekja më e madhe sërish drejtohet për nga energjia hidrike për të plotësuar të gjithë sistemi në mënyrë të tillë që do të na bëj ne të pavarur në aspektin energjetik. I dyti është turizmi, por natyrisht i lidhur fort me infrastrukturës dhe këtu po flas për korridorin blu, i cili është po kështu pjesë e rjetit evropian, e është pjesë e procesit të Berlinit, e po kështu edhe pjesë e asaj çka ne kemi gatuar, po themi, së bashku me komisionerin Varhelji dhe tashmë do të nxitim realizimin e ti sa i takon autostradës e po kështu në të njëjtën kohë jemi shumë të lumtur që në të njëjtën koridor do të kemi edhe hekurudhën duke qënë se është miratuar tashmë. Kemi nisur po kështu investimet në porte, në portet e reja turistike e po kështu edhe në portin e ri Tregtar në Durrës, që praktikisht do të transformojë tërësisht të gjithë tablonë e vendit si vend turistik me 4 porte të reja turistike. Ndërkohë që porti Tregtar do të nxirret jashtë nga qyteti i Durrësit, do të ndërtohet jashtë tij. Po kështu edhe aeroportet e reja. Kemi përfunduar tashmë aeroportin e ri në Verilindje dhe kemi nisur tjetrin në jug, ndërkohë që po bëjmë përgatitje të nisim me aeroportin e 4 thell në jug në kufi me Greqin, me Korfuzin. Përparësia e katërt, po ta them kështu, është digitalizimi i plot dhe investimi më shumë për të afruar sa më shumë rinin me teknologjin. Kemi tashmë 95% të shërbimeve për njerëzit në mënyrë të plot digitale, pra kemi ndryshuar praktikisht tërësisht marrëdhënien midis qytetarëve dhe shërbimeve të shtetit, duke u shndërruar në shërbime tërësisht jo në letër. Dhe natyrisht ka disa shërbime të cilat kërkojnë kontakt fizik, për shembull kur të duhet të marrësh një pasaport apo dokument identifikimi e ku duhet të merren shenjat e gishtrinjve. Në muajt në vijim do të mbyllim të gjitha zyrat ku qytetarët merrnin shërbime dhe praktikisht gjithçka do të jetë online. Në të njëjtën kohë po bëjmë shumë përpjekje në raport me arsimin për të sjellë sa më shumë fëmijë në këtë botë të re të teknologjisë. Faleminderit.